Partia Demokratike e Rithemelimit dhe Partia e Lirisë, një zëri, pretendojnë se Kryeministri Edi Rama dhe Kryebashkiaku Erjon Veliaj po shantazhojnë drejtësinë për të mbyllur hetimet për aferën e inceneratorëve. Në një konferencë për shtyp, Berisha tha se të dy po nxitojnë të shpëtojnë, ndërkohë që tre përgjegjës të tjerë janë arrati. Unë sot jam këtu para jush për të informuar shqiptarët se përpjekja për të mbyllur hetimet për vjedhjen e shekullit me tre persona në rrati, Arben Ahmetin, Ahmetajn, Mërtirin dhe Zotojn, është një nga përpjekjet më antiligjore, më qesharake dhe më të rrezikshme. Berisha hodhi akuza se Klodian Zoto dhe Mirel Mërtiri, që SPAK i përcaktoi si pronarët e vërtetë të inceneratorit, njëri prej tyre bën pushime në Vlorë, kurse tjetrit ju refuzua azili në Austri. Klodian Zoto rrezatohet, bronzohet, mirë e bukur në Vlorë. Kjo është vetura e me targa, mundësisht ai kap një targat, me cilën shëtit Klodian Zoto, dhe kjo veturë kujtësh thoni ju. Kjo është e Integrated Energy, që tani e ka agjensia shtetërore e mbikëqyrje së djegësit të Tiranës. Qeveria po i pregadit pasaportën ati në mënyrë që ai t'ia mbath atje ku janë një pjesë e mirë e parave në Zimbabwe. Në të njëjtën linjë ishte edhe Partia e Lirisë me kryetarin e grupit të këshilltarëve, Endrit Brahimllari, i cili në një deklaratë përpara Bashkisë së Tiranës tha se Veliaj është instruktuar të hesht pasi ka nisur ofensiva ndaj SPAK për të mbyllur dosjen. Velia është instruktuar të mos lasë të esht. Ai është strukur brenda mureve të Bashkisë sepse i gënjen mendja që me presion ndaj drejtësisë, me paratë, influencën e brendshme të huaj dhe duke përdorur Bashkinë e Tiranës si një bunker kur mund të mbrohet nga drejtësia dhe të shpëtojë nga roli që ai ka në këtë aferë korruptive. Inceneratori i Tiranës ka qenë kryeteme opozitës gjatë gjithë gushtit, ndërkohë që ai tashmë është i sekuestruar, ndërsa të njëjtën u zbulua nga administratori shtetëror se Bashkitë e Qarkut me në krye atë të Tiranës rezultojnë debitore, pasi ndaluan pagesat disa muaj përpara sekuestrimit dhe rrezikojnë ta mbyllin derën për t'i depozituar mbetjet në landfillin e Sharrës.